ce limită banda. Drept Europa să bașcuar, tot e mi vendintar. Tot e mi vendintar. Baș, baș, baș vendos in sot, ne baș vendos. Sot, himnin që dëgjuam, lirë dhe pa frikë fare, flamurin që e ngrem lirëshëm, janë merita të bashkimit demokratik për integrim. Sot, në komunën tonë, kemi edhe shkollën e mesme në gjuhën Shqipe, edhe kjo merit e bashkimit demokratik për integrim. Sepse bashkimit demokratik për integrim ka dëshmuar për përkrahjen që u jep investitorëve të huaj dhe atyre vendorë. Këtë përkrahje do ta kenë me siguri edhe presparët. Të nderuar prespar, gjak i gjakut tim, unë duhet ju siguroj se do të jemi mburoja që do të ndaloj çdo të keqe dhe rrezik për se cilin prespar të ndershëm. Bashkimi Demokratik për Integrim jo vetëm që është një parti e konsoliduar politik, por është një familje ku respektohet dhe ndërohet vlerat, sukseset, historin dhe me së shumti ndjedhat njerëzore. Pra, të gjitha këto veti përqesin figuren dhe kujdesin të veçantë të liderin ton, zotëri Ali Ahmetin. Nderuar vëllezër e motra prespar, në vazhdimësi, komunitetin ndërkombëtar ka lehtësuar, ka ndihmuar këtë vend për gjatë 15 viteve të fundit. Përsëri, patëm një angazhim shumë serioz nga komisari për zërim Zoti Han, si dhe nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Zoti Bel, me çka lehtësoi këto negociata, arritëm marrëveshjen në Shkupit, marrëveshje e cila avancon edhe statusin e shqiptarëve në këtë vend, marrëveshje e cila duhet të respektohet nga gjitha palët në nënshkruse, sepse bëhet fjalë për imazhin e vendit, bëhet fjalë për proceset rëndësishme që e presin këtë vend, që të mos varritemi akoma matutje në drejtim të zgjidhjes së temave të rëndësishme që kanë të bëjnë me NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Disa po thonë, po ju e premtuat dhe se bot, po sigurisht ne, kur fituam të përmbyllim një mandat 4 vjeqar, dhe kërkush nuk dëshëronte që në vend të instalohet një krizë e thellë politike. Sigurisht, ka qenë mandat i vështirë, por ama pse harrojnë të tjerët të flasim edhe për vepra kapitale që janë ndërtuar. Nuk është punë e vogël të hapen mbi 2000 vende pune. Mrena 3 muajve të fundit vetëm Struk, Kërqov, Tetov, mbi 2000 vende të reja pune janë hapur në fabrika gjigante që janë ndërtuar nga amerikanët, gjermanët, pa përfshirë këtu sektorin privat vendor. Sepse kjo shifër është edhe më e madhe,
Se harrojnë të flasin, nuk flasin për autostradën Kërçov, Ohër, Qafthan, që është në ndërtim e sipër, sigurisht është brenda këtij mandati. Pse harrohet të flitet Universiteti i dytë shtetënor në këtë vend, Universiteti Nën Tereza, që është një vepër kapitale, ose furnizimi me gaz që do i bëhet të tërë Pologut, apo mos harrojmë se edhe shqiptarët ku janë në Pakicë kanë fituar dhe kanë bërë hapa në drejtim të përfaqësimit të drejtë. Pa ka vepër më të madhe se sa gjimnazi në Prespë, ai gjimnaz do të metë në të gjitha kohrat, por ka edhe vështërsi, sigurisht e ka edhe vështërsi të mëdha. Sidomos, aty ku shqiptarët janë minoritet, Pakicë, si Manastirë, Prespë, Ohër, autoritetet vendore kanë përgjegjësi morale, kryetarët e komunave, këshillat e komunave, të mos i shkelin shqiptarët, të mos u bojnë padrejtësi shqiptarëve. Sepse, po të fillojmë të revanshohemi aty ku shqiptarët janë shumicë në Maqedoninë Perëndimore, ku do të çojmë vendin na me revanshizma? Por ama, trajtimi të bëhet i barabart për gjithë qytetarët e Prespërs, për shqiptarët, për turqit, vetëm me barazi, drejtësi, mund të kërkojsh edhe lojalitetin e qytetarëve, por duke uronë në qafë shqiptarëve të Prespës, nuk mund të përparojnë Maqedonët këtu. Edhe ata shqiptarë që mund bëjnë pa drejtësi, ndaj Maqedonëve, do të skuqen, ky vend është i të gjithëve. Ne do bëjmë partneritet me të gjithë ata që ja duan të mirën këtij vendi. Ne do të bëjmë partneritet me të gjithë ata që këtë vend do ta çojnë drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Bashkvendosim sot, ne bashkvendosim, bashkvendosim.